Familia Mukja nga fshati Mukje i Malësisë së Krujës është harruar nga institucionet, që prej ditës që tërmeti ju dëmtoi banesën. Nën tantarët jetojnë në kushte shumë të vështira në një çadër. 86 vjeçarja Sabrie Mukja tregon se në verë flinte jashtë për shkak të nxehtësisë që lëshonte çadra. E këtu banon? Pa qëto? Ku të shkoj? Na prijet, ku janë dhejet, se këtë plas. Por jetesa bëhet edhe më e vështirë gjatë dimrit. Nona, e vjetër, ma shumë e smunë se mi e ha. A mund të rajë kemë qadrët e në plasë mëst? O 90 vjeqe. Ndime, do të fusim dy soba, se nuk bërbalohet. Qadrët e në grisë këjtë. Dokumentat për një banesë të rej kanë dërzuar, por nuk kanë marrë ende informacion kur do t'ju ndërtohet. Për shpijet në kanë thonë gja i bëmë i bëmë, vëse kur? Zdim gja. Me shpresa. Prasëm të që letrën e letrës e të letrën. E dhe kina ka ditë letrët? Në gjo kur në dhja. Në i ka ditë, në thonë ka ditë i letrët për gja me tërhek lekt. Ata i kina ka ditë ka hane. Asë binë sënë se hëtë merëni, asë hiqë. Si shtëpia e familjes Mukja, tërmeti ka këthyr të pabanueshme dhe shumë shtëpi të tjera. U dhe të ka tërmeti, në thanë bo një letra, do i bëjmë shpi treja, prajtëm për shpi si në të pa, bo një letra prapë se do apim lek, e në letra për lek i kina bo, e në gjonë, të shkë se të qakërim më stim gjonë. Mua të më shumë shpaja vete, e shumë shpaja që bo shpaja ime. Se dëmtume? Po si sa dëmtume? Ka tërmeti? Po ka tërmeti, ka tërmeti, pri bet, ke frek me nejtë mrejnë. Në këtë situatë vështirë janë dhe shumë familje në këtë zonë, të cilat mbeten pa shtëpi pas tërmetit të 26 nëntorit të vitit 2019. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.